Përshëndetje të nderuar teleshikues, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të mesditës. Parlamenti shqiptar ratifikoi sot protokollin antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO. Në një seancë ku merrte pjesë edhe kryetari i Kuvendit Maqedonas Talat Xhaferi, as sot nuk munguan incidentet. Deputeti i Partisë Demokratike Edi Paloka spërkati me bojë me anë të një shiringe kryeministrin Edi Rama. Seancën e ndoqi gazetari Indrit Maraku, me të cilin do të lidhemi tani. Përshëndetje Indrit, si shkoi votimi? Përshëndetje, Parlamenti miratoi me 130 vota, një votim unanim, pra asnjë kundër dhe asnjë abstenim, antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. Ishte një votim që në fakt pritet dhe unanimiteti ishte vënë re dhe në diskutimet në komisionet e ndryshme të Parlamentit që i paraprin seancës plenare të ditës së sotme, dhe kjo kishte bërë të mendoj se dhe seanca do të ishte e qetë, ndonse nuk rezultoi një gjë e tillë, por para se të kalojmë tek acarimi i situatës në seancë, vlen të theksojmë se kryeministri Rama gjatë fjalës tij theksoi rolin e Shqipërisë për sa i përket hapave të arritura nga Maqedonia e Veriut, jo vetëm në antarësimin e NATO, por dhe afrimin e saj praktikisht në antarësimin, hapjen e negociatave më saktë me Bashkimin Evropian. Platforma e Tiranës, tha Rama, u cilësua si dora e djallit, por pak ditë më parë theksoi kryeministri Talat Xhaferi drejtoi seancën historike parlamentare në gjuhën shqipe. Ishte pra një pjesë që ai evidentoi fort gjatë fjalës së tij. Pa shqiptarët nuk do të kishte Maqedoni të Veriut dhe roli në këtë proces ka qenë një rol mbështetës. Në sintoni për sa i përket shqiptarëve dhe Maqedonisë së Veriut, ka qenë dhe fjala e kreut opozitës zotit Basha. Ai, njësoj si dhe kryeministri, kanë shprehur ngushëllimet për sa i përket aksidentit të autobusit të ndodhur mbrëmjen e djeshme në Maqedoni. Ndjekim një pjesë nga fjala e zotit Rama dhe ajo e zotit Basha. Fati ynë është i përbashkët. Një fat i përbashkët i cili në këtë seancë mishërohet në mënyrën më kuptim plot me ratifikimin e protokollit aderimit NATO të Maqedonisë së Veriut. Numri i tronditës i viktimave dhe i të plagosurve në aksidentin tragjik, për koincidencë më së shumti shqiptar, na e bën sot edhe emocionalisht shumë të prekshme afërsinë e lidhjes sonë me Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kjo lidhje, tërësisht e veçantë historike e politike, gjen mishrim dhe në aktin tërësisht veçantë historik dhe politik të votimit sotëm unanim të Kuvendit të Shqipërisë. Ne u jemi pranë shpirtërisht të gjitha familjeve të goditura nga tragjedia dhe do të bëjmë patjetër pjesën që na takon në përpjekjen solidare për të lehtësuar sadopak dhimbjen e tyre të madhe. Aksidenti tragjik i natës mbrëmshme ka mbushur me dhimbje shpirtrat e familjeve të viktimave dhe ka tronditur thellë popullin shqiptar, popullin e Maqedonisë së Veriut, natyrisht edhe ne këtu. Ndaj dua së pari në këto momente, në këto orë të tmeshme dhimbje, t'ju drejtoj familjarëve të viktimave në emrin tim dhe në emër të Partisë Demokratike ngushëllimet tona më të ndjera. Ngushëllimet tona edhe ju, zotë Xhaferi, si përfaqësues më i lartë i shtetit fqinj, sot i pranishëm në këtë seancë. Zoti ju lehtësoft dhimbjet dhe ju lënd me forcën e kujtimit të dashurve tuaj. Zonja dhe zotëri, me të vërtet momenti që po i afrohemi ai antarësimit të Maqedonisë së Veriut në NATO është një moment i veçantë. Personalisht të rikujtoj shokun, tronditjen dhe dhimbjen me cilën përjetuan 10 vite më parë kolegët tanë nga Maqedonia refuzimin e ftesës e të antarësimit NATO për shkak të rrethanave tashmë botërisht njohura. Ndaj, është merit e madhe e gjithë faktorit politik të fqinjit tonë, e në veçanti e faktorit politik shqiptar, i cili kur nuk u lëkund nga kthjellësia e prioriteteve. Indrit, po cila ishte arsyeja e debatit që shpërtheu mes Ramës dhe Bashës në këtë seancë?
Ajo që u duk se tensionoi situatën në sallë ishte faktikisht një pjesë e fjalimit të zotit Basha, pjesa më e madhe e fjalimit të zotit Basha që ishte e fokusuar në protestën e thirrur nga opozita për ditën e shtunë me 16 të shkurt. Zoti Basha deklaroi se Europa ja ka mbyllur derën në qeverisë dhe Shqipërisë, ndaj duhet sa më shpejt i hapim rrugën vendit drejt Bashkimit Evropian, thaj. Ky sistem duhet përmbysur, theksoi zoti Basha. Ne i kemi provuar të gjitha, tha zoti Basha, duke u referuar veprime parlamentare apo ligjeve të ndryshme të diskutuara në parlament dhe nuk ka mbetur gjë tjetër veç se përmbysja, theksoi kreu i opozitës. Ai shtoi gjithashtu se pas gardhjet të policëve ditën e shtunë do të jenë hajdutët, tha ai, duke i referuar godinës së qeverisë, ndërsa para gardhit është populli i vjedhur nga hajdutët. Dhe duket se kjo pjesë e fjalimit të zotit Basha ishte ajo që solli dhe acarimin e situatës, pasi zoti Rama menjëherë pas kreut të Partisë Demokratike kërkoi të merrte fjalën dhe me një replikë të shkurtër nga vendi ju drejtua kreut të parlamentit të Maqedonisë Xhaferi, duke i thënë: "I dashur miku ynë, ju kërkoj ndjes për këtë shkelje të kodit të mikpritjes, por ju siguroj se fëmiu që sapo foli", pra zoti Rama ju referua kreut të Partisë Demokratike me epitetin fëmiu. Fëmiu që sapo foli jo vetëm që nuk i mendon ato që thot, por nuk di se çfarë thot. Dhe kjo ka qenë pikërisht momenti që solli acarimin, por gjithsesi ndjekim pikërisht këtë përplasje në debat mes zotit Rama dhe kreut të Partisë Demokratike, zotit Basha. Këto karrike nuk janë shitje. Këto karrike nuk i përkasin këtyre. Ju përkasin ju, dashur qytetar shqiptar. Këto karrike janë vjedhur, janë blerë, por pushtetin e vërtet e keni ju, ndaj duhet ta merrni vetë fatin në dorë. Në Europë, aty ku duam të shkojmë, kur qeveria dhe kryeministri kapin duke vjedhur, ndëshkohet qeveria. Ikin hajdutët në burg, nuk vuan populli. 290.000 qytetarë shqiptar hanë vetëm një vakt në ditë. Gjysma e shqiptarëve nuk harxojnë dot më shumë se 5.000 lekë të vjetra në ditë, në nivel familje, jo individi. Ndërsa këta dhe ky vjedhin miliona, 4.5 milion euro në 8 orë ka vjedhur kompania, të cilën gazetarët slovenë e lidhin me familjarët e tij vetëm me aferën e Keshit. Ndaj, ky sistem duhet përmbysur. Përmbysur. Ne i provuam gjitha ta pastrojmë nga koka, me ligje, me amendamente, me iniciativa, ta pastrojmë nga brenda dhe sot të gjithë e kanë kuptuar se pa e përmbysur këtë sistem nuk mund të ngrejmë asgjë të re dhe asgjë të mirë për njerëzit. Por 16 shkurti është dita e madhe e bashkimit popullor, bashkimit kundër vjedhjes, kundër qeverisë hajdute dhe bashkimit për Shqipërinë si çdo vend evropian. Derën e Europës ne do ta hapim të gjithë bashk të shtunën me 16 shkurt. I dashur miku ynë kryetari i Kuvendit të Maqedonisë, unë ju kërkoj ndjes për këtë shkelje të kodit të mikpritjes, por duhet ju siguroj se fëmiu që sapo foli, jo vetëm që nuk i mendon ato që thot, po thjesht nuk di se çfarë thot. Edhe një herë ju kërkoj ndjes. Indrit, pas kësaj fjale, ndodhi dhe incidenti mes deputetit Pajloka dhe kryeministrit, apo jo? Po është vërtet, mbas fjalës së zotit Rama ishte kreu i republikanëve Fatmir Mediu që dolin në foltore, por pikërisht në këto momente ka qenë dhe zoti Pajloka që me një shiring me boj në dorë është drejtuar zotit Rama që ishte në postacionin e tij ku qëndron kryeministri i vendit dhe hodhi pikërisht bojën që mbante shiringa që zoti Pajloka kishte në dorë. Dhe në këto momente ka ndërhyrë dhe Garda e Republikës, ka qenë kryeparlamentari Ruçi që i kërkoi zotit Pajloka të largohej menjëherë nga seanca, pra mori vendimin zoti Ruçi për përjashtimin e zotit Pajloka nga seanca. Zoti Pajloka nuk u largua dhe në këto momente Ruçi ndërpreu përkohësisht seancën, ishte Broja e Kuvendit që mori vendimin e përjashtimit të zotit Pajloka me 10 ditë nga punimet e parlamentit, ndërkohë që në lidhje me këtë incident ka pasur një reagim zyrtar dhe nga Partia Demokratike, e cila shpërndau dhe një foto. Partia Demokratike shkruan: Edi Pajloka e gjuajti me boj Edi Ramën pasi ky e talli në mënyrë të përsëritur për shkak të mënyrës së të folurit, duket se po do i referohet seancës
kaluar, kur kryeministri i bënte nënkryetarit të kuvendit zotit Paloka, dhe në fakt ne arritëm të dëgjonim që zoti Paloka i tha kryeministrit mbasi e goditi me boj, bëj tani pra duket se edhe Paloka e kishte pikërisht për këtë. Referuar gjithnjë Partisë Demokratike shkruan në reagimin e saj zyrtar, gjuajtja me boj është mospranimi bullizmit të ushtruar nga kryeministri, për të cilin është dëshmitar i gjithë opinioni publik. Ndërkohë që për incidentin ka pasur një reagim dhe nga Garda e Republikës, e cila flet për solucion kimik. Deputeti Edi Paloka ka sulmuar me një solucion kimik të parapërgatitur kryeministrin e Shqipërisë, shkruan Garda e Republikës, ndërsa njofton se me mbështetjen e strukturave të specializuara të policisë së shtetit ka nisur hetimet e menjëhershme për agresionin e kryer në sytë të gjithëve dhe gjithashtu procedimin penal kundër shtetasit Edi Paloka. Pak më parë ka qenë dhe numri 2 i Partisë Socialiste Tauland Balla, që ka njoftuar se socialistët do të kërkojnë shkarkimin e Edi Palokës nga pozicioni aktual i nënkryetarit të parlamentit. Po? Faleminderit Indrit për këtë raportim të gjatë. Ishte Indrit Marako drejt për drejt nga Kuvendi i Shqipërisë. Në pritje të protestës së 16 shkurtit ka reaguar faktori ndërkombëtar, por për më shumë do të na njoh Muhamet Veliu. Përshëndetje Muhamet, cilat janë këto reagime? Ndërkohë, Monika, që opozita shqiptare është duke dhënë dorën e fundit përgatitjeve për protestën e të shtunës, ka reaguar edhe faktori ndërkombëtar. Fillimisht ka qenë ambasadori britanik këtu në Tiranë, Duncan Norman, i cili ka kërkuar që protestat të jetë paqësore. Përmes një postimi në Twitter, ambasadori Norman thotë: "Britania e Madhe shikon të drejtën për të protestuar si një të drejtë fundamentale të demokracisë. Megjithatë, të tilla demonstrata me patjetër duhet të jenë paqësore nëse ato zhvillohen në mbështetje të demokracisë. Ne u bëjmë thirrje atyre që do të përfshihen në protestën e të shtunës ta respektojnë këtë princip, protestë paqësore." Pak minuta më parë reagoi edhe kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian këtu në Tiranë, Luigi Soreka. Ambasadori Soreka thotë se ne presim një protestë paqësore, jo të kthehet e dhunshme. Kjo është një thirrje për të gjitha palët. Është me rëndësi që të gjithë të jenë konstruktiv. Flisni pa dhunë, mesazhet tuaja do të dëgjohet, thekson ambasadori Soreka. Po, Monika? Muhamet, kjo protest në fakt është paraprirë nga disa thirrje për kujdes nga policia, por dhe reagime nga Partia Demokratike. Cilat janë ato? 2 ditë më parë, Monika, ne pam një deklaratë të policisë së shtetit ku bëhet thirrje për shmangjen e retorikave të cilat nxisin veprime kundra rendit dhe qetësisë. Madje policia e shtetit shkoi më tej ku deklaroi se të shtunën do të shtohen kontrollet për të shmangur prezencën e personave me precedent penal në protestën e opozitës. Ndërkohë menjëhershëm ishte edhe reagimi i kryedemokratit Lulzim Basha, i cili u shpreh se të shtunën policia e shtetit do të jetë me protestuesit. Faleminderit Meti, ishte Muhamet Veliu, gazetari ynë drejt për drejt nga Ambasada Britanike. Në Maqedoninë e Veriut sot dhe nesër është ditë zije. Pas mbledhjes së jashtëzakonshme të qeverisë, kryeministri shpalli 2 ditë zije për 14 viktima të aksidentit tragjik që ndodhi dje pas dite në autostradën në Shkup-Tetov. Hetimet vazhdojnë për të gjetur shkakun se përse drejtuesi i mjetit humbi kontrollin, gjë që shkaktoi dhe rrokullisjen e autobusit me pasagjer. 14 viktima dhe mbi 40 të lënduar. Ky është bilanci i aksidentit tragjik të ndodhur në autostradën Tetov-Shkup pas ditën e të mërkurës. Të paktën 7 prej tyre, sipas kryetarit komunës Arben Taravari, janë nga Gostivari dhe janë shqiptar që banojnë në këtë qytet dhe rrethinat e tij. Nuk ka fëmijë mes viktimave, por bëhet fjalë për të rinj mes moshës 25 deri në 30 vjeç. Sipas ministrit të shëndetësisë Venko Filipçe, 7 nga personat që ndodhen në spitalin e Shkupit janë në gjendje të rëndë, ndërsa të tjerët jashtë rrezikut për jetën. Tashmë është zbardhur lista me emrat e personave të shtruar në spital, ku duket qartë se pjesa më e madhe e pasagjerëve në autobus kanë qenë shqiptar. Emrat e viktimave ndërkohë nuk janë bërë ende të ditura, për shkak se po vijojnë procedurat e identifikimit dhe autopsisë. Kryeministri Zoran Zaev thirrri një mbledhje urgjente të qeverisë për të vlerësuar situatën. Qeveria ndërkohë ka shpallur 2 ditë zije. Prokurori publik ka nisur hetimet për aksidentin që ndodhi pasi një autobusi të kompanisë Durmo Tours, që udhëtonte nga Shkupi drejt Gostivarit, ju ça një gomë e përpasoi kaloi barrierën në anën e kundërt të autostradës e më pas doli jashtë rruge, duke u përmbysur në afërsi të fshatit Laskarc, në dalje të Shkupit në drejtimin e Tetovës. Pritet ndërkohë analizat e drejtuesit të autobusit, i cili ndodhet i shtruar në spital, si dhe përfundimet e kontrollit teknik të mjetit.
Ne do të lidhemi tani për të mësuar të rejat e fundit me gazetaren Ferikan Iljazi, e cila ka ndjekur zhvillimet pas aksidentit tragjik në Maqedoninë e Veriut. Përshëndetje Ferikan, ju ndodheni në spitalin shtetëror të Shkupit. Sa të plagosur po trajtohen atje dhe a ka shqiptar mes tyre? Po atër shumicën e detajeve mbi ngjarjet e djeshme i that tashmë në kronikën, e cila ishte pak para meje. Pak më parë kisha rastin të bisedoj me njërin prej mjekëve në këtë spital, është mjeku Ilir Hasani, i cili është kirurg dhe i cili po trajton shumicën e personave që janë më rënd të lënduar. Për momentin në këtë spital ku gjendemi, në spitalin shtetëror, respektivisht në repartin për kirurgji, 2 persona janë ata të cilët janë në gjendje më të rëndë dhe të cilët kanë lëndime shumë të rënda dhe prej dje janë në gjendje shumë kritike, madje njëri është dashur që për së dyti herë t'i bëhet intervenimi kirurgjik për shkak se i pari nuk ka patur sukses. Mjeku tha që këta 2 pacientë të cilët janë në gjendje më të rëndë, njëri prej tyre është 19 vjeçar dhe tjetri është 38. Mirë, po për shkak se situata është shumë e ndjeshme, as spitalet, por as mjekësia ligjore nuk flasin mbi etnin ose kombësi në mënyrë që mos bëhet ndarje se pacientët, domethënë çfarë etnie kanë qenë që të bëhen dallime ose ndarje. Në momentin që jemi këtu tek spitali shtetëror, pam disa lëvizje të familjarëve të cilët kanë qenë këtu gjithë natës dhe të cilët kanë qenë vazhdimisht në nethe se çfarë do të ndodhë me familjarët e tyre, por siç thash ende po vijojnë mjekimet dhe prandaj edhe është shumë e rëndë flitet se si është gjendja e tyre pasi ndryshon nga momenti në moment. I that veç më numrat, janë 14 viktima për momentin që janë të konfirmuara, spekuloj për një person të 15, por mirë po Ministri i Shëndetësisë përgënjeshtroi këtë informatë, tha që janë 14 persona të regjistruar deri më tani, ndërsa 42 ka shkuar numri i të lënduarve, të cilët po trajtohen në spitale të ndryshme, por ato që janë raste më të rënda trajtohen këtu në spitalin shtetëror, por ka edhe në spitalin ushtarak dhe në disa spitale private, domethënë varësisht prej ndihmave të shpejta që kanë intervenuar në atë moment dhe i kanë dërguar në atë spital ku kanë arritur më së afërti ose më së shpejti. Kuptoj. Ferikan, a ka të reja nga hetimet? Domethënë për shkak të seriozitetit, ende nuk spekulohet se çfarë ka mund të kenë qenë shkaqet e daljes autobusit ose humbjes së kontrollit të autobusit dhe daljes nga korsia e saj, por fillimisht informata e parë ishte që i ka plasur goma, por autoritetet kërkuan edhe nga gazetarët, por edhe nga njerëzit që rastësisht kanë ndodhur aty që të mos spekulojnë me shkaqet, pasi që është temë ndjeshme, bëhet fjalë për 10 njerëzish dhe për momentin nuk mund të akuzohet askush se ka qenë ose jo fajtor për këtë ngjarje tragjike. Prandaj ekspertiza po vijon dhe për shkak të seriozitetit dhe ndjeshmërisë, gjithçka është e mbyllur për opinionin, për kryeministri dhe autoritetet e policisë paralajmëruan që në momentin që do të ketë prova serioze për atë se çfarë shkaktoi aksidentin, do dalin dhe do ta njoftojnë opinionin me dhëna të sakta. Prandaj edhe kërkuan nga ne që të mos spekulojmë me ato çfarë kemi dëgjuar prej njerëzve, por tash është versioni i parë jo zyrtar goma që është plasaritur. Qartë Ferikan. Faleminderit për informacionet që përcolle, ishte Ferikan Iljazi drejt për drejt nga Shkupi. Një grua është gjetur e vdekur mëngjesin e kësaj të enjte në afërsi të liçenit të Sharrës në Tiranë. Policia e mbërritur në vendin ku ka ndodhur ngjarja ka gjetur trupin e pajet pasi kreu verifikimet. Njoftoi se gruaja ishte vrarë me armë zjarri. Ajo është identifikuar si Lirie Xhepa, 45 vjeç. Ndërkohë po hetohet për rrethanat e kësaj ngjarje të rëndë, për gjetjen e autorit dhe zbardhjen e motivit të krimit. Ende nuk është sqaruar nëse viktima është qelluar në vendin ku u gjet apo nëse trupi i saj është sjell pasi është vrarë. Viktima është nënë e 4 fëmijëve, 2 prej tyre ndodhen jashtë shtetit. Bashkëshorti ka ndëruar jetë 10 vite më parë. Rreth 1 ton lëndë narkotike dyshohet se janë gjetur në njërin prej kamionëve që u bllokuan në pikën e kalimit kufitar të Kapshticës. 2 automjetet e transportit të mallrave që u bllokuan të mërkurën në kufi udhëtonin nga kryeqyteti në drejtim të Greqisë, ndërkohë që destinacion final kishin Turqinë. Procesi i skanimit zbuloi edhe sasinë e konsiderueshme të lëndës narkotike, e cila ishte futur në thas. Në kamionin e dytë nuk është gjetur lëndë narkotike. Planet për ndërtimin e një hidrocentrali në kolojnë të Çepos në Gjirokastër ka zemëruar banorët. Ata thonë se hidrocentrali do të dëmtojë natyrën dhe paralajmëron protesta në pritje të një përgjigjeje nga bashkia.
Kryetarja Zamira Rami tha se Ministria e Energjetikës ka pezulluar dhe po shqyrton projektet në këtë zonë. Një hec i ri që planifikoi të ndërtojë mbi përrojën e Rehovës, degë lumit të Kardhiqit në Gjirokastër, ka ndeshur në kundërshtinë e banorëve të fshatit Koloj në Cepo. Kompania sipas banorëve pretendon se ka realizuar edhe dëgjesën publike, megjithse nuk është thirrur asnjë takim publik në terren. Banorët janë të shqetësuar për devijimin e një sasie të madhe të ujit të pishëm dhe atij për vaditje, ndërsa i kanë kërkuar Bashkisë së Gjirokastrës të mos e mbështesë këtë projekt. Ne kundërshtojmë për disa arsye. Arsyeja e parë, ky projekt merr ujin e pishëm të fshatit. E dyta, merr ujin e vaditjes së fshatit. Në asnjë mënyrë nuk do ta lëm këtë, me hapin e parë që në ditën e premte, në orën 10, të gjithë bashkëtarët kudo që jetojnë do mlidhen në Koloj. Ne do të vazhdojmë protestat tona deri në fund, që mos të bëhet ky hec. Zamira Rami, kryetare e Bashkisë së Gjirokastrës, thotë se ndërtimi i hecit është pezulluar pas një urdhri të Ministrisë së Energjetikës. Heci që pretendohet nga ana e banorëve që ka filluar të ndërtohet në burimet e Rehovës është pezulluar me një urdhër të dalë nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë që daton në datën 30/1/2019, ku pezullon të gjitha këto procedura në lidhje me koncesionarët, por edhe me individët privat të cilët duan të ndërtojnë hece. Megjithse ky vendim duket se përkohësisht e shtyn vendimarrjen edhe për Hec Kolonja, banorët kanë paralajmëruar protesta. 130 familje të fshatit, krah të cilit ishte planifikuar të ndërtojë heci, thanë se nuk kishin ndjeni për këtë projekt, dhe sipas tyre shumë procedura janë kryer në fshehtësi dhe pa transparencë publike. Një sipërfaqe toke në Laç po ndryshon pronar në çdo gjykim. Pronari që pretendon tokën thotë se ja ka zaptuar pa të drejtë kisha franceskane. Me pronarin bisedoi Kristiana Pemaj. Prej 5 vitesh një pronë afërsi të kishës së shëndohet në Laç ka futur në konflikt familjen Gjini me familjen e kësaj kishe, mbi faktin se kush është pronari i 1700 metra tokë. Në shkallë të ndryshme, gjykatat kanë dhënë vendime të ndryshme, që herë bëjnë pronar familjen Gjini dhe herë familjen e Laçit. Prona e përfituar në vitin 1993 nëpërmjet ligjit 7501 është hipotekuar dhe për të familja e Gjini ka edhe certifikat pronësie. Por familja e Laçit pretendon se toka është pronë e kishës. Këto me një sigurim pa dije vinë dhe më gabisin pronën me anë përmbarimit. Përmbaruesi shkel ligjin, se nuk e përcakton vendimi i gjykatës që mund të mbllokohet aktiviteti dhe do të më shkatërrohet prona, se mund më shkatërrojnë mallin. Mund paguaj taksa, licencë, gjitha, jam me detyrime të rregullta. Ne u interesuan pranë kishës katolike për të marrë një reagim për këtë çështje, por këta të fundit nuk pranuan që të prononcohen. Ndërsa çështja ka kaluar në të gjitha shkallët e gjyqësorit, është referuar për shqyrtim në gjykatën e lartë. Zyrtarët e përmbarimit kanë marrë në vlerësim vetëm vendimin e gjykatës së apelit dhe kanë paralajmëruar konfiskimin e aktiviteteve tregtare të familjes Gjini. Sipas familjes Gjini, vlerësohet si një padrejtësi që po bëhet, pasi duhet të pritej vendimi përfundimtar i gjykatës së lartë. Shqipëria ka fituar në gjyqin e arbitrazhit për bonot, ku patit nga sipërmarrësi i fondit anglo-adriatik 3 vjet më parë. Shqipëria ka fituar në arbitrazhin ndërkombëtar çështjen kundër fondit të investimeve anglo-adriatik. Në dhjetor të 2016-s, vendi ynë u padit në qendrën ndërkombëtare për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve nga investimet nga Anglo-Adriatic Group, duke pretenduar se investimi mbrohet nga konventa kësaj qendre e cila është pjesë e Bankës Botërore. Pretendimet e paditësit arrinin në $100 milion. Shqipëria paraqiti kundërshtime duke argumentuar se investimi pretenduar nga paditësi nuk ishte një investim që mbrojë nga konventa dhe ligjet e tjera. Trupa arbitrazhit me 3 anëtar dhe kryesuar nga një gjykatë spanjoll vendosi në favor të Shqipërisë. E gjithë kosto arbitrazhit do të mbulohet nga pala paditëse. Kjo çështje sjell në vëmendje reformat ekonomike të ndërmarra në vitet 90. Për të aktivizuar bonot e privatizimit dhe letrat me vlerë në vitin 1996 në Shqipëri u hapën 3 fonde investimesh. 2 prej tyre nuk zhvilluan asnjë aktivitet, ndërsa fondi Anglo-Adriatik me qendër në Tiranë për gati 10 muaj që nga maj 96-s deri në mars të 97-s arriti të mblidhte mbi 41.000 anëtar që kishin dorëzuar tek ai bonot e privatizimit. Letrat me vlerë u depozituan fizikisht në një prej bankave shtetërore të nivelit të dytë që operonin në Shqipëri. Përmes një procesi në ankan do të dilnin prona publike të cilat më pas do të blieshin nga fondi për t'u aktivizuar.
Kjo sipërmarrje planifikonte të investonte në sektor strategjik si energjetika, miniera, telekomunikacioni, resorte turistike e tjerë, por kjo skem nuk funksionoi asnjëherë dhe tashmë çdo gjë ka marrë fund. Bashkë me mbylljen e fondit, mirë anëtarëve të tij s'u ka mbetur më asgjë nga miliardat e lekëve të shtypura si bono privatizimi. Në Mysdeqi ka nisur mbylljet e reja me shalqirin e fushës, edhe pse Drejtoria e Bujqësisë thotë se fermerët po orientohen për të shmangur mbi prodhimin. Të pyetur nga korrespondenti Top Channel Bledar Koreshi, disa bujq thonë se askush nuk i ka orientuar. Në fushat e Mysdeqes ka nisur mbylljet e reja me shalqirin e fushës. Fermerët po përgatiten edhe për mbjelljen e specit dhe domates. Në Drejtorinë e Bujqësisë në Lushnjë thonë se janë dhënë orientime. Janë dhënë orientimet e para për mënyrat e mbjelljes, për teknologjitë e kultivimit, janë bërë marrëveshjet e para me pikat e grumbullimit për eksport, duke bërë balancën domethënë për sasinë e produktit, për sipërfaqen që mbjellen domethënë që shkon kryesisht për eksport dhe për tregun e vend, duke parë dhe këtë vit domethënë ka një kërkesë për perimet e fushës, kryesisht dhe për perimet e serës. Por në perimet e serës jemi më të konsoliduar, ndërsa perimet e fushës duke pasur disa probleme domethënë që ka moti ose ngrohje globale që ka filluar, ka bërë goditje gjatë sezoneve të verës dhe ndodh ky fenomen domethënë që ka rritet kërkesa në treg domethënë prodhimi është i pakët. Top Channel pyeti disa fermerë duke punuar në fushat e Divjakës, por ato nuk ishin në dieni të orientimeve që shmangin mbi prodhimin apo mbjelljet e pakta në krahasim me kërkesën e tregut. Ka millën që kep patate. Edhe millën e presh lagër. Bujqësia kështu e ka. Po dhe këtë çmim që është 900 lekë sot, ajo është ëndër, njëherë kur themin e buqin njëherë 10 vjet i bie. Nuk s'dim gjë fare neve, ne s'lidhemi fare, dim që marrin farat e shtrenjta, marrin plerat e shtrenjta dhe në fund themi kështu. Kur vetë një gjuetar për gjujtur në peshkët, për peshk i thotë kështu, kjo lofshin te. Çmimet në tregje të disa perimeve si qepa dhe preshi kanë qenë më të larta këtë vit dhe për këta fermer ky është vetëm fat. Ata punojnë me frikën se vitin tjetër do të detyrohen ta hedhin sërish në kanal punën e një viti.